Teb, The Marigona Residence vin me ofertën më të mirë ndonjëherë. Tani ju mund të merrni kredi për shtëpi nga Banka Teb për vetëm 3.96% interes vjetor dhe 4.25% normë efektive të interesit. Dhe ta gëzoni shtëpinë e re në Marigona Residence. Përveç shtëpisë, ju do të fitoni edhe një veturë Toyota Yaris, krejtësisht gratis. Ku ka më mirë?